Armenia kisha vazhdu me pas dashtun e krejt. Edhe si shkon problem më këthy, unë veç e kom vazhdu politikën që ato që ka kom bo më herët mere. Me të njëjtin që kom hez gjithmonë. Me asë njone. Pas njone këta s'kan lidhje me muzikë. Unë e ambicin e kom shprej me bo kryeministër Bedri Hamza. Për vete jam mirë. Nuk kom kujtuat që ka pas nëjë vendim që kemi kundërshtu nga dhe që ka moraj. Shola se din kur kërkush që i ka 24 orë të fundit, është kësa pas që fasune me edit, sepse nuk mund më koncentru, për pësaj prej faktit që të shkojnë sekundat shumë shpejt. Nuk kam nefar fobije ose nefar friket veçant, kështu që me thonë drejten nuk është që kam nëjë përgjigje të sakt për këtë pytje. Është reper shumë i talentuar. E kam një album pa publikum, jo një kongë. Unë e kam një album. A ke menduar publikum? Jo, sepse kongët e mia gjithmonë kanë qenë kongë që i kam full kohës. E ato kongë këtë janë incizu në vitet 2007, 2009, 2010. Kështu që sot s'kishin me qenë shumë tema cilat kishit mujtë me i kuptu i generatat e reja. Fatkecisht jo. Ishtë dasht më konë shumë herë e diri tash, po në vend se me i lanë me najtë, unë në minësha që di me trektu me tu edhe tani rrugës i kom hupë shumë. Nuk menej që ata që mirën me kripto e kanë një farë etike që nuk alzojnë për portfolio mas pari, po ne i lajmëroj ato në bazat regullta, jam i pari që kom full për ato punë, jam i pari që kom lyp agencionit kundër korrupsion me i deklaru, e me na e mundësu me i deklaru pak më ndryshës sa për para, jam i pari që kom pagu taksa në administratën tatimore për profitet e kriptovalutave dhe shpresoj që s'ko me qeni pari i cili ka me bo diçka matë madhe soj përket soj fushë në kuptimin teknologjik dhe ekonomik në Kosovë. Unë kom ide cilat menoj që kishë me qenë shumë transishme për fintekun në përgjithsi. Kriptot janë pjesa më e rëndësishme e të ardhmës në fintech.